Vetëm pak çaste më parë ka patur edhe një reagim për këtë ceremoni nga presidentja e Kosovës Vjosa Osmani. Ajo thotë se hapja e bazës taktike ajrore të NATO-s në Kuçov shënon një hap të rëndësishëm në forcimin e pranisë së aleancës në Ballkanin Perëndimor, duke kontribuar në rritjen e sigurisë në rajonin tonë dhe më gjerë. Ku ka NATO, ka paqe dhe stabilitet, është ky mesazhi i përcjell nga presidentja e Kosovës Vjosa Osmani. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ka nisur ditën me një mesazh në rrjetin social Facebook, ku sjell disa momente nga montimi i dronëve bajraktar që do të bëjnë fluturimin e parë në ceremoninë e çeljes së bazës së re ajrore të NATO-s në Kuçov. Me këtë ju uroj edhe një javë të mbarë, shkruan kryeministri Edi Rama në mesazhin e përcjell gjatë ditës së sotme në rrjetin social Facebook, shoqëruar edhe me këto pamje që jeni duke ndjekur në këto momente. Mirë, jemi pra me këto pamje të drejtë për drejtë nga baza e Kuçovës, ku pritet pra të nisë edhe ceremonia. Kjo bazë merr edhe një rëndësi të veçantë në kuadrë të gjitha zhvillimeve që po ndodhin në Europë dhe botë pas agresionit rus ndaj Ukrainës dhe alarmeve të vazhdueshme se Rusia mund të godasë një vend antar të NATO-s, çka do të bënte që e gjithë aleanca të përfshihej në një luftë frontale me Rusinë. Në Shqipëri, në këtë bazë ajrore do të kthehet në qendër stërvitore, por edhe qendër logjistike për trupat ajrore të NATO-s, edhe për shkak të pozicionit strategjik që ka Shqipëria, merr një rëndësi të veçantë. Kjo bazë pritet të shërbejë si qendër për aktivitetet forcës ajrore, duke ofruar infrastrukturë të avancuar për avion luftarak dhe ata transportit aleancës. Ky shënon një fazë të re në forcimin e kapaciteteve të Shqipërisë, por dhe në bashkëpunimin ndërkombëtar dhe sigurinë rajonale. Për gjatë 15 viteve të saj në NATO, Shqipëria ka dhënë kontribute domethënëse për aleancën në NATO. Punimet për rekonstruksionin e bazës ajrore të NATO-s nisën në janarin e 2022-shit, prej asaj kohë është punuar për sistemin e rrethimit dhe të sigurisë, po ashtu të mbrojtjes së perimetrit ku shtrihet kjo bazë. Nga NATO janë investuar afërsisht 50 milion euro dhe më shumë se 5 milion euro janë investuar nga qeveria shqiptare. Autoritetet shqiptare kanë marrë përsipër ndërtimin e perimetrit të sigurisë dhe rrugëve lidhëse, ndriçimin, vendosjen e kamerave të sigurisë së bazës si dhe sensor të zbulimit të ndërhyrjeve përgjatë rrethimit të bazës. Në kohën kur nisi ndërtimi i kësaj baze, ministri i mbrojtjes deklaroi se ky ishte një mesazh i qartë për aktorë të tjerë, të cilët kanë qëllime të këqija në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Për autoritetet shqiptare, përzgjedhja e bazës së Kuçovës lidhet dhe me pozicionin gjeostrategjik të vendit, si dhe të vetë aeroportit, aq me besueshmërinë që ka Shqipëria në gjirin e aleancës. Baza ajrore e Kuçovës është ndërtuar në vitin 1950, por doli jashtë përdorimit në vitet 90 me rënjen e regjimit komunist. Pas rekonstruksionit të kësaj baze, qeveria kërkoi që të procedohet sa më shpejt edhe në lidhje me aplikimin e Shqipërisë për të bashkëfinancuar me NATO në rekonstruksionin e bazës së re detare
në Porto Romano, për të kthyer edhe kjo në një bazë në shërbim të Aleancës, por ende nuk ka një përgjigje përfundimtare nga ana e autoriteteve. Kam mbritur në këto momente edhe kryeministri Edi Rama për t'ju bashkuar kësaj ceremonie që pritet të nisë pas pak çastesh. Shohim zotin Rama të shoqëruar nga kryetarja e kuvendit, zonja Lindita Nikolla. Mesa duket dhe ai është i pranishëm në këtë ceremoni.